Mis prismos, adesot okruve niga protestat, elemruara para kubandet. Okruve niga ato protestat sila, kishtet bande me narkostetin, dhe kishtet bande me akuzat e mdhaja si nga Rai 3 dhe nga emisioni report, po njëkosisht edhe nga opozita, rithemelimi. Ishte proteste ndarë në dy drejtimi. Njëra ishte në kuvend, ku u përjashtua Flamur Noka se fyente dhe shante dhe pushtonte atë podiumin, dhe jashtë, ku disa, po themi në qëfse janë 20 deputet brënda, jashtë ishin 120 protestues, të cilë diznin goma për kranin të bijen e Sali Berishës, sulmonin policin me sendet ndryshme, po nuk përdoren shumë drejt policisë kësaj radhe, ato që quen Molotov e kanë vendosur që për t'ju bërë qefin atyre zjarë vëndzve, ju kanë thënë dizni goma, mos i idhin drejt policisë ose drejt gazetarëve, se sigurisht është një hap për para i protestës. Nuk hedhin Molotov për djegur policë dhe gazetarë, por vendosin goma edhe i djegin edhe knaqen e jo vetëm e zjarën që marin goma, sigurisht gomë, po dhe tymin e zi që lëshojnë. Është një nga mënyrat e reja për të dhënë shfrim dufit të atyre që kanë dëshirë të protestojnë, e kanë edhe profesion protestimi. Sigurisht, pastaj akuzat janë të mëdha. Por, unë desha që të them se çfarë kërkonte protesta brenda dhe çfarë kërkonte protesta jashtë. Protesta brenda kishte një tërë të madhe, kërkonte rifutjen e Sali Berishës në kuvendin e Shqipërisë, rifutjen në grupin parlamentar. Dhe sigurisht kërkonte pastaj mbas kësaj se duhet bëhet antar grupi parlamentar, kërkonte edhe bërjen kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Janë dy kërkesa që i drejtohen Nikolës, por Nikola s'ka që bënë fare, sepse nuk mund të emëroj në emër të Partisë Demokratike, as mund të havi precedent, Sali Berishën që e ka përjashtuar Lulzim Basha në kohën që ishte Partia Demokratike, Parti Demokratike me Demek Bashkë. Edhe sot e ka vullën e i. Dhe sigurisht duhet të cuar kushti i parë për të futur si antar i grupit parlamentar, dhe pastaj ata mund të zgjedhin dhe kryetar. Ideja është që pse gjuan të ai që nuk të ka faj ose që nuk ka gjendor, dhe nuk merresh me ata që janë si puna jote, Partia Demokratike e Vulës, e cila e ka në dorë, sepse praktikisht Partia Demokratike me letra është Lulzim Basha me ato 7 vetat e tij. Që lidhi ka këtu të shi Nikola? Nikola, jo nuk e merë parasysh e neglizhon. Praktikisht, s'ka qa të neglizhoj, as qa të vlerësoj, sepse kjo është pjesë, si them të shi, ka që vogël e jurisprudences, një njeri pa njofturi në qështjet juridike, mund të kuptojnë shumë letë që nuk është qështje e Nikolës, bile një njeri me njoje juridike duhet kuptoj dhe kuptojnë që po futi hundët Nikola, atëre Partia Socialiste mund të emëroj dhe mund të qëmëroj, jo vetëm Sali Berishën, po qa të doja jo. Praktikisht nuk e dipë se qa kërkonin, por praktikisht këshu është edhe Partia Demokratike. E nese, sharje, fyrje, zaptime, kapje me ato njerëzit e gardës, në kjo është njëra tjetër. Ndërsa jashtë, më e bukra e bukrave, është që diznin gomat, gjuonin me pjeshka, e bukur është kjo. Në thangë kësa rave, mos gjuoni Molotov, dhe mos gjuoni me domate, dhe me gjera djekse, me gjera të këqia. Gjuoni me pjeshka është e mbële mje. A dhe po gjuon të një bap, pjeshka, policët e shkret, nese. Po kërkesa aty ishte shumë interesante. Dorëheqjen e baronit të drogës dhe kryeministit narkoshtetit dhe pastaj qeveri teknike. Të shikë kështu thash me vete këta janë mrekullia e 8, e 9 dhe 10 e botës. Moderne, jo antike.
sepse këta, me ata që ju thonë narkoshtet, mafë, kriminel, gangster, hajdut, vjedhës, duan të bëjnë qeveri teknikë. Këta, me ata që janë narkoshteti, që drejtojnë narkoshtetin, këta duhet bashkëpunojnë për të bërë qeveri teknike. Të bashkëqeverisin me narkoshtetin. E imaginoni të shi njështë prizmus se çfarë morali ka një opozit e tjilë dhe cila do opozit në botë që bënë kështu. Pra prandaj nuk vinë do të më kushnet. Prandaj janë atë pabesushë. Sepse, miqtë e mi, unë ati që i them kryeministri narkoshtetit, narkoshtetit vetë, ministrave mafioz, deputetve kriminele dhe mafioz, nuk mundem të ju bëjë thirrje kur që të bashkëqeverisë me të. Me to, më ndanë një herë për gjithmonë narkoshtetit. Më ndanë një herë për gjithmonë parimi që nuk mund të bashkëpunojë me ata që e kanë vendin në burg. Këta jo vetëm që duan të bashkëpunojnë, po këta duan të bashkëqeverisin. Këta nuk kërkojnë hajde të shkojmë në zgjedhje. Jo, këta duan të bashkëqeverisin. Me narkoshtetin, me kriminelet, me mafjen, me gangsterët dhe me bandën në pushtet. Kjo është partia e Sali Berishës dhe sidomos partia e Argita Berishës. Miq Prizmus, që nga viti 2018 në teritorin e Shkodrës ose në teritorin midis bashkisë së Shkodrës edhe bashkisë Vaudez në teritorin e madh të qarkut të Shkodrës, po kryen gërmime në një bashkim arkeologës fushata gërmimes polako-shqiptar. Është profesor Dysek edhe sigurisht profesor Shpuzat, cilët po gërmojnë vazhdimisht në pjesën e Bushatit, ose në fillimin e kodrave që sigurisht ndajnë rrugën automobilistike Shkodër-Lezhë. Të gjitha shi janë të binun që ajo është Basania. Vetë profesor Dysek ose profesori Polak e ka të shkruetur në sajtet e ti, dhe pikërisht për këtë përbohen ngërmime. Unë kam bërë disa emisione dhe në televizionin Kopligu, por dhe shumë televizionet tjera për këto ngërmime të Basanjes. Unë vetë jam i binën, por sigurisht kjo binje duhet përforcohet me hapen e një qyteti i cili sigurisht ka një histori e cila mungon, së shkruari dhe njëkohësisht së zbuluari në mënyrë arkeologjike. Arkeologjia është historia që varroset në tokë, ruhet atje, por kur zbulohet, ajo pastaj duhet bërë publike dhe duhet pasuruar pikërisht me zbulimin. Për këtë shërben edhe e famshme arkeologji. Aty punojnë, kanë punuar edhe njerëz të DRKK-s dikur, DRTK-s sot, dhe janë bërë edhe disa punime kohët e fundit, por ajo që do trajtoj unë është gjithmonë këto punime si fushata kanë zgjatur shumë pak. Dikush mundohet thotë tu që shikoj nuk mund të zgjasin më tepër se 10 ditë, një muaj. Dhe harrojnë që ne kemi histori fushatas arkeologjike në kohën para viteve 90 që zgjatnin edhe 3 muaj. Ne na lejon kohë e mirë për të pasur fushata. Por atëherë kishim arkeolog, kishim mundësi të mëdha gërmimesh, zbulimesh. Nuk kanë bërë punën e duhur dhe atëherë, sepse sigurisht kemi akoma në Shqipëri sajte arkeologjike të pazbuluara. Një nga punët e mira që është bërë në Bylis, në Apoloni, po ka shumë vende, Antigone, po themi, po ka shumë vende ku nuk janë zbuluar, dhe një prej tyre është pikërisht Basania, Krybushati. Dhe normalisht aty kemi të bëjmë me një qytet prej 16 hektarësh, cila do të ishte një nga kryeveprat, sepse është një qytet po them iliro-roman 2300-2400 vjeçar, i mbuluar tashmë nga kodrat,
dhe normalisht që po të vazhdoj zbulimi, kësa rada ta kishin rritur të zbulojnë si pas shkuzës dhe traktin, si pas dikur bashkëpunëtori tim me Lidon Sokoli, po zbulojnë akoma pjesë më të gjëra, të rrugëve, trakteve që kanë aty, dhe godinave që ka këtë qytet, por ajo që ishte interesante, që e thotë Sokoli, është që DRTK-ja këtu po mundohet që ta shpallë zonë të mbrojtur, sepse po nuk u shpallë zonë mbrojtur, pastaj do të bëhet pre grabiteve. Sigurisht kjo është një punë jashtëzakonisht e keqe. Zhvillimi është i jashtëzakonshëm nëse do të jepet kjo mundësi e mirë e zbulimit dhe përdorimit pastaj për një sajt arkeologjik të vizitueshëm nga turizmi historik, nga turistat shqiptarë dhe turistat tuaj, sigurisht. Pyetja ime është, pse kaq pak fushat arkeologjike? Unë e quaj fushat, sepse kështu i quaj kudo në botë, nëse kemi mësuar akoma këtë. Mirë po, shpeshherë futemi në jargonet stereotipike tonat, dhe nuk kemi parasysh që bota shumë e zhvilluar, sëse ne nuk kemi vetëm ne në botë, se hapim pijerë në shofim vetëm tonë. Duhet pa tjetër të përmbajemi, sidomos në pjesë ku jemi mbrapa, pikërisht atje ku është edhe bota. Pse kaq pak? Pse 2 javë? Pse 1 muaj? Pse 20 ditë? Për çfarë arsye? Për ato zbulime dhe pastaj vin prapë. Çështje fondesh. Patjetër duhen gjetur fondet edhe pastaj të vinë. Ska punëtor, ku është problemi? Ajo që mund të them është se ne kemi humbur shumë në arkeologjinë tonë. Kemi humbur në arkeolog. Sot në Shkodër kemi vetëm një arkeolog normalisht. Elidon Sokoli. Dhe duhet të themi faleminderit që është në DRTK në Shkodër. Po shumë pak. Kemi humbur së prodhuari në Tiranë. Nuk e di ç'bëjnë sot për shembull Asha. Ose instituti i dikurshëm i arkeologjisë, sa arkeolog. Dhe i presim që të gjitha gërmimet t'i bëjnë ekspedita polako-shqiptare, ekspedita franceze-shqiptare. Këtu shpuza, aty është ajo në Albani. Asnjëherë nuk kemi të zotë që të bëjmë diçka vetë. As Asha, as Ministria Kulturës, as Monumentet e Kulturës, dërët e këtë, jo, nuk kanë mëse, dikur kanë pas ateljet, të cilat pa tjetër kanë pas edhe arkeolog të tyre, kanë pas mirmajqit të tyre, kanë pas restauratorët të tyre, të shilë nuk egzistojnë më. Janë këtyre të gjitha në tendrë dhe kjo është një nga fajet, gabimet e mlaja të bëra përse i përket. Dhe këtë mund të them fare qartë, duke filluar që nga 2000, të, u sabotuan të gjitha ateljet, sepse u lanë mshirë të fatit, kishin atere të famshmet parqe veç, monumentet veç, por u abandonuan, u lanë pa fonde, pa kur gjë, ikën edhe njerëzit, pasaj u larguan fare mas 2013, edhe kjo u bë pastaj një nga së mundet e jashtëzakonshme, duke u bazuar vetëm të tuajt gërminet. Dhe sigurisht këto fushata arkeologjike të cilat dhe zbulojnë. Duhet ju themi faleminderit edhe këtyre njerëzve që zbulojnë dhe zbulimet që bëjnë dhe atyre materialeve që ata mundohen të dërgojnë pastaj që gjejnë. Dhe kjo duhet vënë në një lloj kontrolli të rrept, sepse sigurisht ka dyshime që jo të gjitha ato që zbulojnë i mbeten shtetit shqiptar, nuk u bëj një akuzë, kam vetëm një dyshim. Por ama, ka për të qenë, derisa ka për të qenë dyshim, pastaj do të kthehet në akuzë kjo. Megjithëse ka protokolle, por duke u bërë kështu fushata, ja për shembull për Basanin, që nga 2018 gërmoj çike ik, gërmo pak, mbulo ik, gërmo 20 metra, 30 metra dhe ik, përdor pak punëtor, pak fonde. Sigurisht, jo vetëm nuk mbaron kurrë, mbase i shërben një ekspedite për të mbajtur frymën gjallë të saj, por nuk i shërben trashëgiminë sonë kulturore. Gërmimet disa ditore, gërmimet me disa metra, 4 orë, nuk i shërben trashëgiminë sonë. Gërmimet duhet marrin për masa më të mëdha dhe duhet zbulojë sipërfaqe më të mëdha dhe të vënë në mbrojtje pikërisht ato sajte të mëdha, si kundër është Basania në Shkodër, dhe sigurisht duhet bërë edhe lajmin e duhur, duhet bërë këtë lajmin e duhur
për të bërë pastaj edhe atë që konsiderohet arealin e madh të Shkodrës në trashëgimi arkeologjike, në trashëgimi tonë fantastike historike. Unë këtë probleme kam ngritur vazhdimisht dhe do ta vazhdoj ta çoj si problem. Nuk vlen kështu. Gërmime kaq të vogla dhe gërmime me fushata që mbarojnë brenda muajit ose më pak se sa një muaj. Vera këtu zgjat 2 muaj, 3 muaj, por bashkë me pranverën zgjasin 4 muaj dhe minimumi ka 4 muaj punë, mundësi pune, nga i herë është shtatori, tetori shumë të mirë, pa filluar shirën. Por minimumi duhet një fushatë e cila ka më të përfond, që bazohet shumë ke resurset tona, ke punojësit tanë, të trajnuarit tonë për këtë punë, pagesa më të mira sigurisht, dhe kohë më të gjatë për të zbuluar sa më tepër sipërfaqe, sa më tepër pjesë të nën tokës të dalin mbi tokë për të pasur edhe krenarinë tonë në trashëgiminë kulturore, në trashëgiminë antike, fantastike, sidomos Shkodrës.